saçmaya bonilo challenge mi momentem. Po dritën i pëlqen deri në atë pikë sa ma sill në burotë. Un hajkore kanë herë se janë pak e shkurt. Moment do i gjuzu, u presh. Ma krejtve, ta shë mund këtë të qush jam edhe po këshyri Netflix edhe pepicat qojnë që puna me liman edhe me gjengjifil. Koni shi e pak si djekës, ama është të mirë, është e freskët. Nëse provani kini me kuptu se qka përdu me thonë. Dhe ta shë përdu me të regu t'i shka që jam shumë emocionume për Lejser. Lejser kina më shku në të otër bashkë me Erinë dhe më thonë më të në temë edhe me qika dhe oqës. Është një shfaqe për fmi. Do më thonë në jam konë më herët, në teatër, zisa herë, po gjithashtu edhe Erina, po është të raport që përshkojnë e bashkë. Është një shoqë që është e përbëme prej tre prallave, që është Pinokjo, Kësëlkuqja dhe kjo, Aladini. Se em një kretë shoqës është Pinokjo dhe Kësëlkuqja në kërkim të lampës magjike të Aladinit. Me disë për prasë në shku, kam jo marrë dhe juve me vetë. Erina, qësër prej shkolle dhe ta shtjo të rëgjëse që ka është të bu? Shë kime vejshë në teatër? Kam e vesh Nalës ka të stane. Waaaaa, shumë i bukur për duket. Erin, atë përshej? Ja, përshej. Me? A të zëk interesant? Shumë. E prej ty me kush përgjej më shumë të? Krejt. Krejt. Mua Pinokjo më përgjej më shumë. Pichika dhe të ty atë si të më përgjej. E kështë ku që atë dhe tona? Sojmi të shumë. E knaq. Dhe ardhëm në sot, do me thonë ke një dit një aftë të bukur me një shfaqe shumë sukseshme që ke shumë interesant si për fëmijët e vegjël për gjithashtu edhe për të mbajt. Unë nuk noqa për vitin, që që shumë për më ka bëhë më konë se fillim unë e më e kisha morë vesh ka bëhë me ishtë me ndua që të autri është dykun tjetër pa i shkon jo 5 minuta pak me lartë, kështu që për pak kem të mejtë më, po falë zotit, mre të më ko, kështu që mirë është, s'ka problem. Qëka të ishte me thonë, për Nejser i kina du mësafer, kështu që tash kam e fillu me i pregatit disa sajnë, si përshonë bërsira dhe disa hajët me thonë tjera që janë tavolin që duhet me kontë shtofta, kam i bu prej sante, që me nejt me përshu mirë ato deri Nejser, kështu që hajte po filloj me. Kështë kushin po këtheva prapë, se më këtu diqka. Vendosa që me e bo një loj challenge me momin tem, ku ajo nuk kam e ditë këto, deri sa ta bëj upload këtë video. Të thash që me e këshirë se cila për njëve kam e bo ma shumë ushqime, dhe në fund me këshirë se cila po fiton. Kështu që rezultatet kam i shpërndo në fund asaj pisës ku i shfaqja dhe krejt ushqime, më nëzi po presto shumë se cila po fiton. Thank you.
Nëse e mani men, fillim videos, i përmena disa emocionet që i pata për shkak se pata me shku në teatr. Po tash me thonë se jam tu i përjetu prap njëtet emocione, po hallo ma shumë. Arsye e këtyve emocioneve është kjo kutia këto. Arsye se pse kjo kuti ka kaq shumë lejë për mu nuk është ajo që e kom brenda, po është arsye se pse ajo e ardhë unë. Është një person që po marë parasysh faktin që nuk kena nejtë shumë bashkë, ose dëmë të nuk kena shkëmby shumë bisejda me njona tjetërën, e vlerësoj shumë si njëri dhe gjithashtu edhe respektoj shumë. Ka shkrujt edhe më herën, ka të regu që dëmë thoni ndjek video të mija dhe që i pëlqenj shumë, dhe më normal që u gëzova se pa marë parasysh se kush është, nëse një njëri më thot që i pëlqenj video të mija, unë e gëzuna, se dëmë thonë, ja pëmon për qatë video dhe mununa, dhe kur dëmë thonë e merë qatë feedback, normalisht që gëzohesh. Po, nuk e prita që dëmë thonë i pëlqenj deri në atë pikë sa më masil një dhurot prej Belgjike. Ndoshta kjo për momenti po duket pak si e egzageruar prej onestem, pa kuptoj, po në fakt nuk është heq. Për shkak se me di që dikush po e vlerëson një punë që po e bën te, nuk di, dhe më thonë, sti, qysh me përshkru, s'ka ndjenë ma të bukur. Kështu që veç dhe ishta me thonë, faleminderit shumë. Për këtë ndjenë, për këtë motivim, për këtë nxitje, faleminderit për çdo sen. Tash e hop me edhe e shkujna se qka ka mbranda, edhe pse une pak ka shumë e di për shkak se në tregoj shkurt. Në me po është një ring light. Në që si u kujtuar video në e kalume dhe pa të përmen që mu presh kjo. Në moment të du i gjizu, u presh. Të e po video në mu fy kjo video stek. Edhe tash me i tapato. Kështu që ertë si një loj dhurate bashkë në kohën e duhet. Unë thëmë, duhet me provu, duhet me këshur tash, ka me provu nëse mu i me ndërtu. Dhe, jo të regojnë fond gjendjen e fundit. Jo të regojnë fond gjendjen e fundit. Jo të regojnë gjendjen e fundit. Endrejqa, ma në fond, e buna pak të lovi këtu, po, s'ka lidhja. Dhe, tash, ka me jo të regu, se sa e gjotë është. Dhe, thëmë, më të rejmë bu një hajgore, tha, së më përmri shastim, se ban hajgore ka në herë se janë pak e shkurt. Ma, që, e kuptoj pëse po përna i kore, se një me është edhe ma i kote se une. Ta është këto dhe më thonë e ko atë venim për me ko dritën, ko 2-3 drita ndryshme, edhe të thashtu edhe për me ndru fuqin e dritës, kështo. Të thashtu e ko dhe një dikitron të vogël, që pasaj dhe më thonë duhet me lidh me bluetooth edhe për këto e filloj edhe e mbaroj videon. Dhe ka që ishte edhe për këtë video, shpresoj që ka pëlqyer, mos harroni me bëu subscribe, prej me jenë natën e mirë dhe kalofshi bukur.